Prej 10 ditësh nuk komunikonte me djalin në Gjermani, prindrit alarmojnë policinë. Një 30 vjeçar është pallur në kërkim në Maliq pasi prej disa ditësh ka humbur kontaktet me familjarët. Përmes një njoftimi, policia bën me dije se babai i 30 vjeçarit ka kallëzuar në komisariatin e Maliqit se prej 10 ditësh nuk ka kontakte me djalin e tij. Ai shpreh se djali jeton dhe punon në Gjermani dhe se prej disa javësh tashmë familja nuk kanë kontakte me të riun. Më tej bëhet me dije se punohet për gjetjen e 30 vjeçarit me inicialet R. Njoftimi policisë. Më datë 14.5.2024, në komisariatin e policisë Maliq, ka kallëzuar shtetasi R banues në fshatin Orman, se prej 10 ditësh ka humbur kontaktet me djalin e tij, shtetasin R 30 vjeç, i cili jeton në Gjermani, po punohet për lokalizimin e 30 vjeçarit.